mos jetë në e themi në tokën tonë. Kjo është lufta, se dhe në burë kur i futi, nuk është se i merë jetën, thjesht i largon nga kontaktet me njerëzit. Pastaj, nëse do e shtrim e tutje, ti mjafton dhe themi t'ja bësh tokë të djegur këtu, dhe më thënë, t'i prezesh mjetet financiare. Por duhet ndalemi pak në terma më konkret, duke hyrë, duke filluar nga grupi kriminal i Ervis Martinajt, klani Duka, bjojmë pastaj me Vlezrit Bami, Ndoka, Shulazit e tjerë. Qëfar i bashkonte dhe qëfar i ndante këtë organizata? Them drejten, dhe më thënë, unë nuk është i takoj pjesë investigative, dhe më thënë, jam thjesht ekspert legal dhe nuk është se kam informacion dhe duarat. Duke bazuar dhe në ato që kanë dalë në media? Nëse i referohim medjave, sheret e tyre kanë filluar duket për lojrat e fatit, dhe më thënë, në gjukimin tim, por nuk është se janë vetëm lojrat e fatit, dhe më thënë, ka dhe trafiket tjera, unë të zem familjen Bami nuk e di që mereshe me lojra fati, dhe më thonë këshu që në këtu kohatë kanë aktivitetet tjera, ndashta kanabis, ndashta drogë, vrasim e pagesë, rëndojnë shumë gjera në bishpinë, këshu që në këtë kohatër është gjithë problemi është financiar, dhe më thonë, nëse krimit i blokon financat, në plan konkret i ke blokuar dhe edhe mundësit e tjera, dhe më thonë, sepse një njëri që ka ndërmënd të krye një verë penale, kurse shi zoti vetë, pajtonë shërbimet e kërkuara, kështu që në këtë kuadër mendoj që kjo duhet ishte lufta e durë, dhe më thënë, edhe në qovë se janë larguar, dhe më thënë, ata që janë larguar, të presë zburimet financiare për mendimin tim, edhe tokën atje ku janë, ja ke bërtë pa mundës. Nëse i referohemi Dubaj, nuk ma do mëndja se Dubaj mba njërës fukarejnë, dhe më thënë. Këtëton, kam përstupin që kosta jetes është e lartë, masë duhet keshë disa kushte që të rishë atje, kështu që në këtë kuadër, gjukoj që ndërprerja burime financiare, ndoshta dhe qëndrimin në Dubaj, ose në i vënd tjetër ku ekstradimi është problematik, do ishte i pa mundur për këdo.